Minuto del 90. Vaston, risultati bar 0-0. Si sta bas pak ditve do Turqia e ka pushtuar. Është me 1 milion banor, 300.000 janë në pjesën e. Ndërkohë tifozat an vazhdojnë mbështesin skuadrën ton përfaqësuese. Tham ka një numër shumë të madh shikuesish. Mendoj që janë rreth 10-12.000 shikues. Kur luhet minuta e 20, kjo është goditja e Bulkut me të